Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të Drejt për Drejt Kontakt. Sot është data 9 prill dhe sot bëhen 7 vjet me miratimin e Kushtetutës së Republikës së Kosovës, prandaj edhe 9 prilli deri më sot do të vazhdojë të njihet si dita e Kushtetutës. Që të diskutojmë rreth kësaj teme në studion tonë kam të ftuar profesor doktor Kadri Kryeziu, gjyqtar në Gjykatën Kushtetuese, profesor i së drejtës kushtetuese, po ashtu edhe një ndër hartuesit pikërisht pra Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Zotë Kryeziu, më mbrëmë dhe mirë se erdhët. Mirë të gjej. U bën 7 vjet që është miratuar Kushtetuta e Kosovës. Si e komentoni këto 7 vite të Kushtetutës së Kosovës? Kushtetuta e Kosovës është një akt superior juridik dhe politik i një vendi në të cilën në shtetet demokratike për të funksionuar më së pari, dhe më thamë nxjerrin kushtetutën si një dokument për të vazhduar jeta, për shkak se përfshin dispozicione të caktuara për jetën në shoqëri, si në ato ekonomike, sociale, politike, pastaj edhe sigurisë, mbrojtjen e drejtave të lirive të njerëzve të kështu me radhë. Andaj përpjekjet për hartimin e një kushtetute të shtetit për herë të parë në Republikën e Kosovës, që mbar që në vitin 2008, dhe atëherë ne si komision kushtetues kemi hartuar dhe kemi bashkëpunuar me një kompozicion të njerëzve të ndryshëm të sferave të ndryshme, të cilët kanë pas profesione të caktuara që e kemi hartuar Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Unë respektivisht kam pas kapitullin 11, i cili kapitull përfaqëson sigurinë e Kosovës, respektivisht përfaqëson policinë, ushtrinë e Kosovës, pastaj gjendjen e jashtëzakonshme, shërbimet të sigurisë Kosovës dhe aviacionin e Kosovës. Sa ka qenë vështirë të përpilohet, të përpilohen faktikisht ato 162 nene të Kushtetutës së Kosovës? Ku jeni bazuar? Ka plot shtete që kanë krijuar Kushtetuta duke bazuar në ato të quajmë ligjet kanonore ose zakonet të mëhershme. Ku është bazuar Kushtetuta e Kosovës? Po frima e Kushtetutës së Republikës së Kosovës është frimë demokratike. Bazën themelore kemi marrë në Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një kushtetut historike shumë e fortë, e cila është ndërtuar ose hartuar para 215 vjetë. Kështu që në kompozicionin e njerëzve të cilët kanë marrë pjesë në hartimin e Kushtetutës së Republikës, ka pas edhe personalitete dhe profesionistë nga Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nga Evropa, të cilët kanë pas një traditë të mjaftueshme për hartimin e kushtetutave. Kushtetutat bëhen në bazë të zhvillimit ekonomik dhe politik të vendeve të caktuara, kështu që edhe ne kushtetutën ja kemi përshtat popullit të Kosovës në bazë të zhvillimit dhe standardeve të cilat ne jetojmë. Andaj, për të hartuar një kushtetutë është buku vështirë, pasi që ka karakter edhe normativ, ka karakter juridik edhe politik, po ka herë edhe ka karakter filozofik, kështu që jemi të buar njerëz të cilët një e quim jurist elegant, të cilët kanë marrë pjesë drejt për drejt në hartimin e kushtetutës, dhe konsiderojmë që kemi bërë një kushtetut të mjaftueshëm, një kushtetut optimale për zbatimin e saj në cilën duhet përkujdesur pushteti shtetëror. Andaj, në këtë kontekst mund të them se në hartimin e kushtetutës, përveç profesionalizve vendor, kanë marrë pjesë edhe profesionalistë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga spektri i shteteve demokratike të Evropës. Kështu që një frymë ka qenë gjithnjë një frymë demokratike, pasi që është një shtet i parë, është një dokument i rëndësisë së veçantë ose dokument shtet formues, dhe kështu që kemi pasur një përkujdes të jashtëzakonshëm për hartimin e kësaj kushtetute. Sa ka ndikuar pakuja e Tisarit në përpilimin e Kushtetutës së Kosovës? Por Kushtetuta e Kosovës hyn në kuadrat e kushtetutave të cilat të ashtu quajtura kushtetutat me elementin e jashtëm. Pasi që kushtetutat, nëse janë burimore, atë duhet me qenë të përcaktuar përmes të referendumit ose përmes përfasuzëve të popullit, po përshkak të ngjarjeve që kanë ndodhur më herët luftës të armatosur në Kosovë, ne është dashur që së bashku me miqtë tanë amerikanë dhe të tjerë që ndihmohemi ta krijojmë një bazë ndërkombëtare për hartimin e kushtetutës. Kjo ka qenë paka e Tisarit, të cilën nuk është për herë të parë që ka ndodhur në Kosovë, por ka ndodhur edhe me kushtetutën e Zvicrës. Më herët, po ashtu edhe me kushtetutën e Bosnjës. Është një bazë e mirë për fillimin e një hartimi të kushtetutës, kështu që më vonë atë pjesën të cilën kemi pasur, do të thonë nga pakoja e Tisarit, me amendimentimin e kushtetutës se kemi larguar dhe sot kushtetuta është e pastër, do të thotë kushtetuta është si çdo kushtetutë shteteve sovrane dhe të pavarur. A mund të ndryshohet varësisht prej kohës ose prej rrethanave që mund të zhvillohen brenda një vendi? Absolutisht, do të thonë kushtetutat
e shteteve në tranzicion, si që është shtetet të Kosovës dhe shtetet të Evropës i lindore, kanë karakter ma shumë ndryshus për shkak ndryshimeve të gjendjes ekonomike dhe sociale të vendit, dhe për shkak të rrethonave të cilat kanë qenë të pa para para, dhe më thonë në zhvillimin e tranzicionit. Kështu që tranzicionit një farë mënyre, ka një farë lej një pik të anarkis, ta quaj kështu, edhe në këtë arsye dhe të thëtë duhet që kushtetuta është para pa që të ndryshohet. Aja bëhet për mes mekanizmave të cilat egzistojnë në institucionit të Kosovës, të ne bëhet për mes parlament të Kosovës dhe duhet iniciuar, nëse është nevojshë iniciuar dhe bëhet ndryshimi kushtetutës. Në kushtetut e fort, ose kushtetut historike, si është për shembull kushtetuta e Shteteve Bashkuara të Amerikës, por një kushtetut e karakterit të butë, fleksibile, e cila jo është përshtatë situatave të caktuara në momentin e miratimit e saj. Nëse ka nevojë të ndryshohet, e do të ndryshohet, atëherë kur mund të shprehem lirisht vullnetin e popullit, edhe e bëhet përmes plebiscitit ose përmes referendumit. A shkruan në ndonjë nen se si është forma e ndryshimit? Për shembull, është prapo decisivisht se si mund të ndryshohet kushtetuta, ajo mund të bëhet përmes parlamentit, mund të njësojt deputet dhe mund të ndryshohet kushtetuta. Për shembull, po diskutohet shpesh për ndryshimin e forcës sigurisë Kosovës në forcat armatosat të Kosovës. Mirë, po flitet që patjetër duhet të jetë 2/3 e deputetëve minoritar. A llogaritet edhe kjo në ndryshimin e nenëve të kushtetutës diçka? Po, për të funksionuar kushtetuta duhet patjetër të prodhohen edhe ligje. Ne i quajmë ligje organike. Në mesin e tyre si ligje organike është edhe ligji mbi forcat armatosra, të cilat duhet i merr 2/3 e deputetëve. Për këtë arsye, kushtetuta e Kosovës është kushtetutë e ngurtë, se në bazë të ndryshimit e saj ose të nxjerrjes së saj janë 2/3 dhe vështirësi ka në nxjerrjen e saj dhe ndryshimin e saj, por më merr mendje se forcat politike, qoftë ato nacionale, kombëtare, edhe ato të karakterit minoritar, mund të mirren në vesh dhe duhet të kalojë për shkak të interesave të përgjithshme të shoqërisë së Kosovës. Dhe unë jam i bindur që forcat armatosra të Kosovës do të kalojnë në pasi që deputetët nga parlamenti na sillin ne në gjykatën kushtetuese, ne do të japim vizën që ka, domethënë nuk ka mangësi të drejtave dhe lirive të njeriut dhe do të kalojnë në parlament dhe do të formohen me kushtetutë forcat e armatosra të Kosovës, pasi që përpjekjet kanë qenë edhe më herët këto forca të formohen, por nuk kemi pas mundësi për shkak të mikshyrjes ndërkombëtare. Do me thënë që të formohen forcat armatorës të Kosovës duhet pa tjetër të ndryshohet në njënen në kushtetuta, po? Po, duhet të ndryshohet nenin, të se në kapitlin 11, në cilin parashe sa të shkruan se forcat e sigurisë. Forcat e sigurisë është një ekzemplar i veçantë, pasi që forcat e sigurisë quhen vetëm në Finland, duket kështu. Dhe në gjitha kushtetutat të cilat ne kemi përpunuar, një katalog para afër 100 kushtetutat botës demokratike për ta formësuar kushtetutën tonë, kështu që vetëm në kushtetutën e Finlandës quhet forcat e sigurisë. Forcat e sigurisë përfshin një spektër të gjerë të sigurisë dhe nuk përfshin spektrin ushtarak, në atë kuptimin eksakt. Do të thonë kështu që unë kam bërë përpjekje pasi që e kam punuar së bashku me kolegët e mi këtë kapitull të veçantë, kam bërë përpjekje që atëherë që të quhen ose forcat armatosra, ose armata e Kosovës, ose forcat mbrojtësit të Kosovës e kështu me radhë, por nuk kemi pas sukses pasi që dominimi ndërkombëtar ka qenë pak më i madh se sa dominimi i neve vendasve. Cilat pika ti çojmë këtu kanë qenë më të nxehta rreth përpilimit të kushtetut, cilat vetëm për forcat e sigurisë, po ka pasur ndër një pikë tjetër ku deri diku është dashur të lëshohet pe? Sigurisht, ne kemi pasur edhe debate edhe me qytetarët, debatet kanë qenë në gjithë Kosovën, sepse kushtetutat e botës demokratike nxjerrën në bazë të vullnetit të popullit, domethënë sovranitetit të popullit, e populli duhet të jetë sovran ose të ketë përmes formave të nxjerrjes së saj që është thashë më herët referendumi, por për shkak kushteve të cilat ne e kemi pas dhe ngjarjeve që kanë ndodhur, ne është dashur përmes përfaqësuesve të popullit të nxjerrim kushtetutën. Kështu që debatet kanë qenë të ashpra, shumë të ashpra, duke pas parasysh se ne dëshirojmë që të kemi një kushtetutë me bazament të referendumit, po për shkak të rrethonave, domethënë dhe mizëve të ndërkombëtare, rrethonave të caktuara ne është dashur të krijojmë këtë formë, domethënë kushtetutën. Dhe debate ka qenë rreth preambulës, se është pjesa hyrëse e kushtetutës, pasi ne kemi dëshëruar që në preambull të përshkruan edhe ngjarjet historike, si përshkruan edhe në përvende të tjera të kushtetutave të botës,
gjërat historike të popullit dhe kombit shqiptar dhe të tjerëve që ekzistojnë në Kosovë, ndërsa dhe nuk kemi mundur të hasëm në mirë kuptim dhe kemi pas vështërsi ta fusim elementin shqiptar në Kosovë, sepse vizioni i evropian ishte që kushtetuta e Kosovës jeshtë një kushtetut e qytetarët të Kosovës, duke mos përmendur fare popullin shqiptar. Kështu që ne kemi kongul aty dhe sot ekziston një nën caktum, dhe më thonë që kushtetuta e Kosovës përbëhet prej popujve, respektivisht prej shqiptarëve, shumis dhe të tjerve të karakterit minoritet ose karakterit të komësive të Kosovës. A shkrum populli shumic, populli shqiptar, apo vetëm populli shqiptar? Populli shqiptar, po. Shkrum shumic. Pik tjetër që ka qenë diskutabile? Po, disë pik tjetër, sigurisht është kemi pas të problemet e sigurisë, më shumë, të problemet e sigurisë, të karakterit të institucionit, krimit të institucionit, kështu që ka qenë debatet shumë të ashpëra, opinionin nuk ka mundur gjitha debatet ishe, normal. Por me gjitha te, dhe me thonë, me bashkëpunim, me mirë kuptim dhe dhe më thonë, me mirë kuptimin e mbrendshëm, edhe me mirë kuptimin e ndërkombëtarëve, mjezve që i quajmë ndërkombëtarë, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jam shumë mirënjohës se kemi pas edhe profesorë të gjykatave federale të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë marrë pikërisht me bashkëpunimin tonë për hartimin e kushtetutës së Republikës Kosovës. Mund ta përmend një kolegë të mi që i kam thënë, John Alejo dhe John Thunheim, të cilët janë përkujdesur edhe për gjykatën kushtetuese, po ashtu edhe për kushtetutën e Republikës Kosovës, që i falenderoj në emër gjithëve ata për punën të palëshme që kanë bërë për hartimin dhe ndihmën për hartimin e kushtetutës së Republikës Kosovës. Kushtetutën e kemi hartuar në bazë të rrethanave politike, ekonomike dhe situatave të caktuara. Në të ardhmen mund shumë lehtë ta ndryshojmë kushtetutën nëse na konvenon të ndryshojmë dhe ka mundësi ekzistojnë mekanizmet kushtetues për ndryshimin e kushtetutës. A mund të pengohen komuniteti pakic rreth ndryshimit të kushtetutës nëse vendoset të ndryshohet? Por këto janë disa dispozita të cilat, do të thonë, jepet në farë mënyre, quajmë ne diskriminim pozitiv, që nënkupton do të thotë diskriminimin pozitiv nënkupton kur dikujt i jepet një drejtë në të cilën ti e ke dhe me vedi e jep një të drejtë. Diskriminim pozitiv nënkupton që ata i kanë vendet e garantuame, i kanë garantuame vendet edhe në qeverisje, në ekzekutiv, po ashtu në parlament dhe në gjitha institucionet tjera të Kosovës. Kështu që nuk do të kishte qenë mirë që ta keq përdorin, dhe me thonë, këte diskriminim pozitiv, pasi që unë e mendoj në bazë të raportit të forcave të demografik, kanë të gjitha të drejtat të cilat janë të parapara dhe me konventet ndërkombëtare, dhe e kemi edhe një komponent të rëndësishëm të se nuk e kanë kushtetutat tjera të Evropës i lindore, përveç se janë të garantume të drejtat dhe lirit me një kapitull të veçantë universalet njerëzit, këta ka një kapitull të veçantë, do më thonë e kom fjallën për minoritetet, e ka një kapitull të veçantë për mbrojtjen e të drejta dhe lirive të minoritetetve në Kosovë, që është një specifik e veçantë, të cilët pa kushtetuta në botë kanë të tila, për shkak të harmonizimit dhe ndërtimit të shtetit në harmoni me gjithë këta qytetarë të cilët ekzistojnë sot në Kosovë. Në hartimin e kushtetutës kanë marrë pjesë edhe minoritetet, minoriteti turk, minoriteti serb, minoriteti bosnjak, Ashkali, dhe më thonë, në gjithë Meran, mos t'i përmeni gjithë këta, dhe më thonë, kanë marrë pjesë dhe jënë në nënshkruës të kushtetuzës. Të gjithë jënë në nënshkruës të, profesorët e tyre jënë në nënshkruës të kushtetuzës. Në momentin në nënshkrimit dhe kalimit të saj, dhe më thonë, në parlament, i në është aprovuar nga deputetët dhe profesorët e tyre, unë e konsideroj se nuk kanë të drejtë që ta kundërshtojnë ndryshimin e saj. Kur jemi tek të drejtat e minoriteteve, sa i përket Parlamentit të Kosovës, si përmendë dhe ju më herët, janë të drejtat e garantuar, se vendet e garantuara në 20 vendet e garantuar në Parlament, mirë po aty flitet për dy mandate. Dhe me thënë edhe nëse, për shumë kur është formuar, miratuar kushtetuta Kosovës, veç ka qenë një mandat, dhe me thënë, i qeverisjes, edhe është nëmru si mandati i parë, apo jo? Po kanë qenë për dy mandate, për vendet garantuara dhe të rezervuara. Jënë dy koncepte të cilat opinioni i nje ose nuk i nje. Mandatet e rezervuara janë mandatet të cilat mund të, për shembull, edhe të dalin në zgjedhje, përveç edhe deputetëve që i kanë. Mund të fitojnë, po, të garantume, nëse fitojnë. Po, mund të fitojnë, mund të rezervohen edhe disa deputetë. Tash mund nuk i kanë. Kjo drejtë është anulu, kështu që i kanë vetëm mandatet e garantuara. Në më thënë ato 20 ulse, endi janë të garantuara. 20 ulse janë, por këta, për shembull, minoriteti serb, për shembull, i ka 10 mandate,
ai mund dal në zgjedhje, mund me fitu 8 mandate, po i ka 10 mandate, mund të 5 mandate, mund me i pas përsëri 10 mandate, por nuk mund të ketë më shumë se 10 mandate. Po ashtu këto minoritete tjera, turq, bosnjak, roma, shkali, egjiptian e tjerë, më fal që ndoshta ndaj s'po më me cek, i kanë të gjithë bashkë i kanë 10 mandate. Edhe nëse dalin zgjedhje, edhe nëse nuk dalin zgjedhje, i kanë të garantuar me kushtetutë secili nga komunitetet se sa deputet mund të përfasojnë në kuvend. Edhe tek përbërja e qeverisë, do të thënë nuk do të kenë ndryshim. Janë të garantuara vendet, për shembull, deri në 12 ministra. Absolutisht. Do të thotë nga 2 të komitetit serb dhe 2 të tjerë. Po, nëse ka më shumë, nëse ka më shumë se 12 ministri, atëherë mund të. To janë të garantuara. Garantuara. Zotë Kërëzio, sa është respektuar kushtetuta këto 7 vite, cilë e mendimi juaj? Unë mendoj që kushtetuta është një kontratë, ose një marveshe e cila i ban institucioni me shëqërin, me popullin. është një kontratë që është një akt ose një instrument të cilën duhet qeverisë me te. Kushtetuta është respektu, por ka pas vështërsi në zbatim. Dëmë thonë, ka pas në zbatim, përshka këtë problemeve të natyreve politike. Thonë, sepse kushtuta në kushtë vetëm akt juridik, po është akt edhe politik. Pse themë se është akt politik? është akt politik për atërsyë se i përcakton edhe institucionet. Institucionet të cilat jenë të përcaktume, të sankcionuar në kushtut, jenë gjitha institucione kushtetuse. Aty jenë për shumë të parlamenti, është të qeveria, jenë gjykatat, institucionet e pavarara, kushtetuse, kështu me radhë. Pastaj, është edhe politik për atërsyë sepse bën kufizimin e kompetencave të pushtetarëve. Për shembull, do thotë presidenti i Kosovës, në bazë të vullnetit të tij mund të kesh pas 100 kompetenca, por tash i ka të kufizuar. Kryeministria mund të kesh pas, është kryeministri mund të kesh pas 150 kompetenca, po kushtetuta e kufizon. Kjo është edhe e mira kushtutës sepse krijon demokraci procedurale në vende të caktuara të tranzicionit, siç është për shembull Kosova. Dhe unë mendoj se kushtetuta është respektuar nëse shkojmë në përqindje 99%. Tash, nëse individ ose autoritetet e shtetit nuk e kanë respektuar, nënkupton që ka ekzistuar gjykata, që është gardian i kushtetutës, për mbrojtjen e kushtetutës dhe ka marrë masa, ta quaj kështu, do të thonë, ka interpretuar që ata të cilët nuk e kanë respektuar, nuk janë lejuar që të vazhdojnë punën tyre si autoritetet e shtetit. Kemi pas një problematik vitin e kaluar pikërisht ku është dashur të ndërhyjë gjykata kushtetuese. Edhe ky u çut një farë ngërçi politik se kush ka të drejtë dhe kush s'ka të drejtë derisa dol një vendim. Pse është kushtetuta, ta çojmë kështu, pak e vështirë të kuptohet nga gjithë të tjerët? Po shikoni, do të thonë normat juridike qytetarët e rendon vetëm i lexojnë. Jurist kanë për detyrë me i interpretu ose me i sharu. Detyra kryesore e juristëve është me interpretu, pasi që normët ka herë janë të pakuptueshme, kanë dy kuptimi, kanë tri kuptimi, dhe ka herë fare s'kanë kuptim. Kështu që juristët e shuar kanë për detyrë sharimin e normave. Në ngërçi politik që përmend ti, ne nuk i mund me ndërhyjmë, dhe me thonë absolutisht, sepse karakteri i saj ka qenë politik. Ne kemi ndërhy vetëm atë ku ka prodhuar efekte juridike. Kur ka prodhuar efekt juridik? Në momentin kur është kandiduar, do të thonë, përfasuesi i LDK-s është kandiduar për kryetar të parlamentit, në cilën kushtuta nuk ka lejuar dhe për këtë arsye, në momentin e prodhimit të efekte juridike, gjykata kushtetuese ndërhyn. Aspektet politike nuk ndërhyn. Përndryshe, gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës është një gjykatë e cila nuk i merr iniciativat vetë. Si i marrin për shembull disa gjykata të vendeve të Evropës Jugëlindore, që e quajmë ne ex officio ose në mënyrë zyrtare, por iniciativat i merr bazë të kërkesave, të cilat vijnë nga personalitete dhe njerëz të autorizuar me kushtetutë. Ne e quajmë lëvizjen e gjykatës. Lëvizjen e gjykatës nuk mund ta bën gjykata vetë, po e bën për shembull presidenti, e bën kryeministri, e bën parlamenti, deputetët e parlamentit, pastaj e bën udhëtues personi, pastaj e bën gjykatat e rregullta dhe qytetari vetë. E mira e gjithë gjykatës kushtetuese, që unë e konsideroj është për një vend demokratik, e si është Kosova është sepse qytetarin e thjesht të rëndëm të e barazan me autoritetit e shtetit. Nëse autoritetit e shtetit i shkelin një të drejt, qytetari ka të drejt, të ngrit
padi kushtetuese ose ankesë quhet. Ankesë kushtetuese sepse gjykata kushtetuese është gjykatë speciale ose veçantë e cila dallon prej gjykatave të rregullta deri në gjykatën supreme, sepse ka një kompetencë të tjetër, ka një detyrë, një autorizim tjetër. Dhe qytetari nëse mendohet se i shkel një drejt ndaj procedurave, ndaj autoriteteve të shtetit, qytetari mund të jetë i barabartë, si pale barabartë me autoritetin e shtetit, po më parësisht qoftë ai presidenti qeveria, po dikush tjetër, dhe mund ta fitojë rastin. Nëse të krizë, do të bëni pushim të shkurtër me blog marketingu dhe të vazhdojmë përsëri bisedën. Regjia, shkojmë me marketing. Dëshironi që dasma juaj të xhirohet në mënyrë profesionale dhe në cilësinë Full HD? Kontakto 045-551-992. Shikues të nderuar, pas këtij bloku marketingu vazhdojmë bisedën me mysafirin tonë në studio, për profesor doktor Kadri Kryeziu, gjyqtar në gjykatën kushtetuese, profesorës së drejtës kushtetuese, si dhe hartues i Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Zoti Kryeziu, ishim duke folur edhe interpretimit të kushtetutës. A ka ndonjë interpretim të shkruar apo thjesht vetëm gjykata kushtetuese tani mund të interpretojë kushtetutën? Shikoni, interpretimin e normës janë të obliguar të bëjnë gjithë institucionet e shtetit. Edhe gjykatat e rregullta, ne që i quajmë, do të thonë dhe në gjykatat supreme, e institucionet tjera kanë për detyrë me bëjnë interpretimin e normës. Po interpretimin përfundimtar, ose sharimin përfundimtar, e bëjnë gjykata kushtetuese. Për këtë arsye, edhe që bëjnë gjykata e veçantë ose speciale. Do të thonë, as kusht tjetër, pasi që të bëjnë interpretimin e normës, nga gjykata kushtetuese nuk ka të drejtë dhe nuk është e autorizuar të bëjë interpretimin. Mund të ketë mendime të ndryshme ose opinione të ndryshme në radio, televizion ose gazetët e shkruara, por vendimin të cilin e jep gjykata kushtetuese është i painterpretueshëm nga autoritetet e tjera. Ju bëra këtë pyetje se përsëri po kthehem tek ai ngërçje politike se duket ishte hera e parë që është përballë gjykata kushtetuese ose ta themi kushtetuta me një interpretim të tillë. E përmendët ju mediat, dilin plot në media, sidomos njerës që thonin se kanë qenë hartues të kushtetutës. Dhe ata e komentonin ndryshin nga jo që doli përfundimtarja. Po dhe ne në kolegjin e përbërë, dhe më thonë në gjykatë kemi edhe mendimet e ndryshme përmërën në rrëth rasteve të caktura, kështu që kanë të drejtë, se si dhe qytetarë, po dhe qoftë edhe antarë ish antarë i gjykatës kushtetutë të jetë mendimin e vetë, përshkak se të ne ekziston demokracia dhe kjo është e sankcionuar me kushtetutë se Kosova është demokratik i pavarë dhe sovran. Demokracia duhet të konsiderohet dhe demokraci ne e quajmë ajo e cila është e përcaktuar me ligj. Ose sharrim të bëj, domethënë, mund të bëj çdo gjë që është e përcaktuar me ligj. Domethënë, njeriu ka demokraci dhe ka liri. Liria mund të jetë edhe pozitive dhe negative, kështu që ka herë, domethënë, lirinë pozitive njerëzit e keq përdorin dhe kalojnë në liri negative. Për shkak të mos përcaktimit, do thotë të sankcionimit edhe medjave, deri tash nuk kemi pas dhe një ligj të veçantë, domethënë për media, por tash janë përcaktuar dhe tatë. Tash ka dhe mendime të ndryshme. Mediat janë të lira dhe mund të shkruajnë edhe mendimet e veta edhe njerëzve të cilët kanë dëshirë të japin opinionet e tyre. Kjo është demokraci. Por unë mendoj se nuk duhet me keq përdorur demokracinë, sepse nëse keq përdorur demokracia, atëherë është anarki. A precizohet në ndonjë nën të kushtetutës pikërisht kjo liria të shprehjes që e përmendë. Mirë, duhet të kemi liri të shprehjes. Mirë, po a mund që kjo liri të shprehjes të tekalohet dhe të rrezikojë qoftë identitetin kombëtar, identitetin shtetëror apo të ndonjë race etnie apo diçka tjetër? Po jo, do të thonë ato janë përcaktuar se për të funksionuar kushtetuta duhet të prodhohen ligje. Ligji për shembull, prodhon ligjet organike, si thash edhe më herët, ligji për ushtrinë, për policinë, ligji për gjuhën, për fenë, gjitha këto janë të përcaktuar në mënyrë më detaje. Pastaj ajo shkon te poshtë duke u interpretuar edhe me rregullore të veçanta, kështu që Kosova është shtet ligjor. Unë e tham me plot kompetencë për atë arsye se i kemi të gjitha ligjet të cilat i kanë shtetet e Evropës.
quhet elementi akil komunitar që nënkupton gjitha marrëveshjet ndërkombëtare dhe ligjet ndërkombëtare të karakterit të natyrave të cilat i don një shtet i ka Kosova, por këtë duhet zbatuar. Kështu që nuk mungojnë Kosovës ligjet, por mungojnë Kosovës ende i mungon rendi juridik në të cilën ato duhet harmonizuar dhe zbatuar. Për të harmonizuar ligjet, rendin juridik dhe kushtetutën duhet të ketë lider. Edhe është një shprehje ta quaj kështu filozofike, nga një herë është më mirë me qenë një lider i mirë se një ligj i mirë. Kështu që ligjet ne i kemi par excellence, janë ligje shumë të mira, por këto ligje duhet zbatuar dhe duhet gjetur njerëz profesionalistë të cilët duhet i zbatojnë. Si komentoni ngjarjet gjyqësore të Kosovës tani, po kthehemi nga kushtuta sepse vetë përmendet që është pak vështirë të zbatohet për pikëmëri. Nuk do të kisha hyrë, dhe me thonë përshka se një jep të ndarë, dhe me thonë nuk him një sistemin juridik të gjithësorit, një jem një gjikat kushtetuse, specializuar ose veçant, kështu që nuk të kisha hyrë, por si qytetarë mund të japë mendimin tim që edhe unë nuk jam shumë i knaqër, dhe me thonë me punën e tyre dhe me rëntarin e tyre të se dhe kanë të regua dhe me ta shpresaj që në të ardhmen, dhe thëtë në të armën, dhe të vidisohemi, dhe të ketë edhe gjyqtarë dhe prokurorë të rritë, dhe të zbatojnë ligjën, dhe dhe të kenë aftësime profesionale mërënda dhe jashtë shtetit, që të jemi të barabartë ose të balancuar me gjyqtarët e vendeve të Evropës që kanë demokraci të konsolidume. Gjyqtari është zëri i ligjit, duhet jetë zëri i ligjit, ketë kuraje, ketë njëri, profesionale dhe të ketë dashuri për adheon. Nësi ka këto tri elemente, nuk mund dhe me qenë gjyqtarë. Andaj, ata të cilët mendojnë të behen gjyqtarë, duhet të përcaktojnë mas pari për kurajo dhe të adojnë vendin dhe pastaj të jenë profesionalistë dhe nuk ka shumë problem. Mund të kalën, dhe më thonë, mund të bëhet Kosova një shtetë demokratik në i mirë fillt. Dhe unë e kam shpresë dhe mi bindur se kam qenë optimist dhe jam përsëri optimist që Kosova në të armën e afërt dhe të jetë një shtetë demokratik me plot liri, demokraci dhe me plot merita të punëve dhe njerëzve personalistë të cilët do të punojnë në institucionet e shtetit të Kosovës. Sot pasi ka qenë dita kushtetutës edhe në për shumë media janë bërë dhe intervista me qytetarë. Edhe njëra që më bëri më shumë përshtypje ishte se një pjesë e madhe qytetarëve mendonin pikërisht se kushtetuta po shkelet pikërisht nga njerëzit që e kanë bërë kushtetutën. Është fjala për politikanët e Kosovës. Mendoni se po shkilet nga kushtetuta, përveç që është akt normativ, se është i problem për dispozita dhe norma, është edhe akt politik. Faktikisht, jeta është tërë në politik. Edhe jeta private, edhe jeta shtetërore, edhe jeta institucionale, edhe në politik. Politik nënkupton qytetrim. Nuk ka diçka tjetër, dhe më thonë, është një qytetërim i njerëzimit. Dhe partitë politike janë pjesë të qytetërimit të cilët kanë dhe programe, e ato programe kanë politika zhvillimore për shoqërinë. Unë i quaj pasuri kombëtare, edhe programet, edhe njerëz të cilët janë në partitë politike, pa marrë parasysh. Është pasuri e vendit të cilët kanë dëshirë që shteti ose vendit shkojë përpara. Tash nuk mundet me qenë, domethënë, një shtet i cili do të zbatohet në përpikëri ligji ose kushtetuta, në kushtet në botë ashtu ekstrem, dhe më thonë, por duhet më mundu edhe duhet më pas kurajo që të zbatohen normat të cilat jenë organike, normat të cilat nuk e prekin organizmin e qytetarit dhe organizmin e shtetit. Kështu që është e pa mundur, dhe më thonë, sepse, si thashëm herët, ekziston edhe liria negative njerëzve. Ato jenë parapame me ligje, për shumë njëri mund të kryjë një vërimtari antiligjore, se ajo është e parapame edhe me ligje, me kryjë një vërimtari antiligjore, po jenë masa ndëshkuse pastaj për ata të cilët kanë shkenë ligjin. Ne jemi në tranzicion, ndoshta kemi pas edhe autoritetet shtetit se nuk kanë pas një rritë mjaftushme, edhe për gjykatën kushtetuse, edhe si institucion i ri, te për i ri, sepse gjykatat kushtetuse kryesisht dërtohen në vendet demokratike, se edhe maharet kanë ekzistuar gjykatë kushtetuse, edhe në vendet të cilët ne e qëmë bota të tretë, se ekzistojnë tri sisteme të drejtësisë, sistemi evropian, sistemi evropian kontinental, sistemi pastaj common laws, ose zakonor dhe sistemi botës së tretë. Gjitha vendet kanë kushtetuta, dhe me thonë nuk ka vend ose nuk ka shtetë në botë që nuk ka kushtetut. Se sa aja respektohet në varsisht për vedijës së njerëzve, për vedijës të tyre politike, institucionale dhe komtare. Por për të bërë gjukatës, dhe me thonë është, por parafrazoj disa
gjykatës të mahershëm, domethënë amerikanët, se kanë thonë njeriu gjithmonë duhet të jetë mirënjohës për punën që dikush ta kryen, por për të bërë gjykatë, gjykatësi kur nuk duhet me qenë mirënjohës për ata të cilët i kanë ndihmuar më bëj gjykatë, sepse në të ardhmen kanë punë pikërisht me ata të cilët kanë ndihmuar. Kështu që unë e konsideroj se gjykata kushtetuese ka luajtur një rol të rëndësishëm në tranzicion, një rol në të cilën nuk e ka luajtur asnjë gjykatë në Evropën Juglindore. Kam, domethënë, kemi shemb dhe ne kemi vizituar gati të gjitha gjykatat e Evropës, po ashtu edhe gjykatën kushtetuese që quhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjykatën supreme, pa raste të cilat ne i kemi interpretuar këtu në raste unikate në botë. Për shembull, kemi bën rastin e interpretimit të kompetencave të presidentit, presidenteve, kryetarit të parlamentit edhe rasteve tjera, x raste të cilat kanë karakter më shumë publik. Por në gjykatën kushtetuese kryesisht kryen kërkesa ose interpretohen kërkesat të karakterit individual të cilët qytetari e ndin në shpirtin e vet, por opinioni nuk është shumë i njoftuar me punën që la bëhet. Ajo është, nëse themi në përqindje, 97 deri në 98% janë kërkesa individuale, kurse 3 ose 2% janë kërkesa publike ose kërkesa organizata, të cilat ato populli mon men më shumë. Vetëm 2-3% sa të tjerat. Po. I marrin opinioni më shumë men, sepse këto të tjerat nuk i marrin men. I marrin men ata të cilët ju është zbatuar një drejtë ose është kthyer një drejtë. Kështu që, si thash edhe më herët, gjyqtarët, ata të cilët kanë ndërmend bën gjyqtar, duhet dikush t'i bëjë gjyqtar, ato i bën parlamenti ose përmes këshillit gjyqësor, por nuk duhet me qenë mirënjohës për ata të cilët i bën gjyqtar, se në të ardhmen mund me ardhur deri te shkelja e ligjit. Dhe duhet me qenë pa kompromis. Ka në Kosovë njerëz të cilët kanë mundësi dhe guxim, kurajë dhe profesionalizëm që gjyqësia më shku marrë në Kosovë. Zoti Kryeziu, në gjykatën kushtetuese keni edhe gjyqtarë ndërkombëtar. Po. Është e precizuar në kushtetut që të ketë patjetër apo kjo ka qenë koha tranzicionit ku Kosova ka qenë mbikëqyrur nga ICO-ja, kështu që janë parapamë edhe 3 gjyqtarë ndërkombëtar. 2 minoritete, një minoritet e kemë minoriteti sërbë dhe një minoritet turkë, të cilët si koincidencë në jemë 3 nga Prizreni, dhe me thonë, 3 gjyqtarë jemë nga Prizreni, kemë një gjyqtarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Minnesota, një kolegë, dhe me thonë, Juni, një kemë nga Portugalia dhe një kemë nga Bulgaria. Të gjithë, dhe me thonë, një pjesë dërmuese e gjyqtarëve kanë qenë më herët pjesëtarë të partive politike, kështu që këtu bëhet fjalën nga herët në Kosovë që gjyqtarët nuk mund me qenë parti politike e tjera tjera, dhe thash më herët se politika është jeta njëriut, për shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përcaktohen cilës parti duhet me shku. Për çka është problemi? Problemi është se ku shkon gjykatë mund nuk ka parti politike dhe duhet me qenë i panshëm në vendimare. Këto është problemi, nuk është problemi si shkon, po është problemi se ku shkon, pasaj se si duhet me vepru. Aty duhet me qenë i pa kompromis në vendimare, me qenë i panshëm. Si gjyqtar, kur zgjidhesh, të zgjedh parlamenti, kush e bën propozimin e parlament, e bën partia politike, apo thjesht... Jo, është konkurs publik. Është konkurs publik. Publik, se cili ka të drejtë, dhe më thonë, jënë të parashtrume këto konditat ose kushtet e përgjishme dhe veçanta, dhe më thonë, bën kërkesën, pastaj është një komision në parlament, pastaj nëse i kalon, dhe më thonë, të sfidat në parlament, në komision në parlamentarë, del në asamble, dhe më thonë, në parlament, aty duhet t'i marrësh votat, 2/3 prezente të deputetve, pastaj bëhen dekretimi, edhe është një farë procedurë bukur e vështirë. Dhe më thonë, ne atëherë, kur kemi konkuru në 2009, në kujtohet, kemi qenë 57 kandidat, edhe, po, dhe sa maj menë, nëse nuk këmë gabuar, dhe jemi zgjedhur prej tyre, dhe më thonë, 2 moshkë dhe 2 femra, dhe kemi qenë të ndarë edhe moshkë dhe femra, kështu që ka qenë një konkurencë e jashtëzakonshme, por jenë vlerësuar meritat edhe intelektuale, profesionale, njerëzore dhe gjitha këto. Kështu që gjykatësi, dhe më thonë, pa marë prasyrën qëllën gjykatër është mas pari në vitit gëzimi. Mas pari në vitit gëzimi, sepse duhet me da drejtësi. Që the ti edhe ndaj atyre të cilët ndoshta të kanë ndihmuar që të bësh. Absolutisht, kjo është, dhe më thonë, maksim në të cilën nuk duhet të kesh mëshirë, ose nuk duhet t'i falenderosh ata të cilët kanë gjetë gjykatës. Për ndrysh atëherë nuk do të jesh gjykatës as prokuror. Zoti Kryeziu, a precizot në kushtetut që mandati i gjyqtarit kushtetues, gjykatës kushtetuese është 9 vjeçar? Po. Mandati i rregullt, 9 vjeçar. Ne nuk kemi qenë, domethënë, gjykata kur ne kemi themelu,
Gjykatën nuk ka qenë gjykatë e kuptimin, ka qenë gjykatë e përkohshme për shkak se kemi qenë në mbikëqyrje të ndërkombëtare, ICO-ja, nëse kujtohet, ka qenë në mbikëqyrje dhe kanë qenë disa dispozita kalimtare që gjykata, domethënë për momentin, për fillim ti ket, domethënë për shkak e rifreskrimit, çdo 3 vjet freskohet gjykata. Dhe kështu që neve, për shkak me shorti kemi marrë këtu, dy gjyqtarë i kanë nga 3 vjet, dy gjyqtarë nga 6 vjet, dy gjyqtarë i kanë nga 9 vjet. Tash, kur vinë të rritë, dhe më thonë, kanë 9 vjet. 9 vjet. Dhe pa, dhe më thonë, 9 vjet, pa mandat të dytë, nuk kanë të drejtë, dhe më thonë, të mandatorën për sëri, po me 9 vjet i krymë dhe tyre në gjyqtarët. A vlenë edhe për ju që s'keni mandat të dytë? Po, absolutisht. Dhe më thonë, une dhe kryetarit, për momentin, e mbaroj mandatin tash në fund qëshorit, dhe nuk kemi të drejtë të konkurrojmë. E çka pastaj me ju? Do të mbeteni në mëshirën e partive politike, qeverisë ku do t'ju dërgojnë apo keni ndonjë beneficiant? Shikoni, disa njerëz, domethënë, në jetë, për shembull, politika i ban institucioni i ban njerëz me reputacion e tjera tjera. Disa njerëz janë institucion veti. Kështu që po flasë edhe pse nuk jemi ndoshta në politikë, jemi farlloj institucioni, kemi kategoritë njerëzve që janë institucion veti. Kështu që nuk do të kish problem. Aty është kërkuar që të jemi në momentet e caktuara, kemi kryer detyrën, jemi mundu ta kryejmë ndërë, ndërshëm, dhe ashtu si janë parapame, është parapame me kushtetutë dhe me ligjet pozitive të Kosovës, dhe në të ardhmen, nëse shoqëria institucionet e shohin të nevojshme, jemi të gatshëm që të vazhdojmë. Nëse nuk e shohin të nevojshme, përsëri jemi të gatshëm të vazhdojmë jetën. Ka mundësi të ndryshme të ndihmohet kësaj shoqërie që të del në, domethënë, nga situata që nuk është shumë e lakmueshme dhe të bëhet një shtet demokratik më i mirë fillt dhe i barabartë me shtetet tjera. Edhe shoqëritë civile ndihmojnë, edhe ata nuk janë institucione, por ndihmojnë. Edhe njerëzit individualisht ndihmojnë, ka sfera të ndryshme njerëz që ndihmojnë. Ne, unë me profesorin Enver, jemi dytë profesorë të universitetit të shtetit, kështu që edhe aty mujmë ndihmu me gjenerata të reja, se më të vërtet nga në vitin gjenerata të reja, me mentalitet të ri, me një demokraci të re, edhe me një përvoj të re. Për ndryshë, kemi kaluar në për sistemet të ndryshme, Jugoslavë, Serbi, kështu me radhë, kemi pas pak problemet kësaj natyre, është vështirë të pastrohet situata për 15-16 vjet, kur afro 50 vjet mirë permanente ose 100 vjet në njërë herë parashëshme kemi qenë të sënduar prej sëndimtarëve të ndryshme, mas që përmeni me rallë kështu, kështu që pak fështirë të pastrohet situata për 15 vjet, duhet edhe i qikës e durim dhe besoj që gjeneratët të reja jenë shumë të përgatitur, studentet jenë shumë të ashtë përgatitur, njohin gjuhën angleze, jenë përgatitur, jenë të formësum, edhe kombëtaresht, edhe intelektualisht, dhe unë kam shpresë që studentë arshëm, të cilët e kanë kryer dhe janë duke kryer, do të jenë diga kryesore ose udhëhest kryesor të shtetit të Kosovës me parametra të shteteve evropiane dhe me njohuri të barabarta të studentëve dhe udhëhesve të shteteve evropiane dhe amerikane. Të cilët ne e dëshirojmë sot për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës e konsiderojmë si lider, domethënë botëror i demokracisë, lider demokracisë, lider ushtaraj strategjik e gjitha to, politik e kështu me radhë, dhe është fatmirësi, dhe më thonë që kemë një mbështetje të plotë, të fuqishme, të permanente, që ne të bëhëm një shtetë demokratik dhe i fort në gjitha sferat e jetës. Zotë Kryzio, unë ju falenderoj që gjithët këtë vini, sepse sot keni pas ditë pushimi, dita kushtetutës, mirë po e di që jeni mjaft i angazhuar. Falenderit. Ishte knasi, falenderit shumë, ju urej gjithë qytetarve të Prizrenit edhe më tej, ditën e kushtetutës, shtetet me demokraci të konsoliduame, ditën e kushtetutës e respektojnë shumë, kanë kujdes shumë për atë arsye se është një marrëveshje mes institucioneve dhe popullit, i cili zgjidh shumë probleme. Kështu që ju uroj që kjo kushtetutë të jetë gjatë, këtë jetë gjatë, është një kushtetutë me frymë shumë liberale, është një kushtetutë me frymë shumë pozitive, duke filluar nga preambula deri në dispozitat përfundimtare, është kushtetutë e karakterit demokratik dhe evropian. I dëshiroj gjithë qytetarëve të mira dhe shëndet dhe mos të harrojnë historinë, se pa histori nuk mund të shkojmë përpara, por nuk duhet mirëm shumë histori.
por nuk duhet të harrojmë. Faleminderit edhe një. Faleminderit. Shikues të nderuar, falenderoj zotin kryeziu për gjitha këto sqarime që na bëri rreth kushtetutës së Kosovës. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.